shkruan Amira Bardhaja. Protesta kundër spakut për të mbrojtur Berishën, jap rrugë që nesër të bëjnë të njëjtën gjë Veliaj, Rama, Meta, Kryemadhi, apo kushdo tjetër që ka disa vetë që ndjekin nga mbrapa, lirinë të korruptuarit të përballen vetë me drejtësinë. Nëse marrin pafajsi, janë të nderuar, tërsa nëse dënohen, le të vuajnë për zullumet e tyre. Por mos u bëni pjesë e këtij pislloku të madh. Nuk është betejë e njerëzve të ndershëm dhe të lirë, por e të korruptuarve dhe pengjeve të zullumeve të tyre. Nuk është betejë për demokraci, por për të mbajtur drejtësinë larg oborrit familjar. Njerëzit e thjeshtë e bëjnë gjumin e qetë. Këtyre u kanë prishur gjumin mëkatet e mëdha 30 vjeçare. Precedenti i të protestuarit për të mbrojtur të korruptuarit është një augur i keq për Shqipërinë. Precedenti i përballjes së dinozaurëve të korrupsionit 30 vjeçar me drejtësinë është një lajm i mirë për Shqipërinë. Nëse prokurorët dhe gjykatësit nuk shantazhohen sot nga Berisha, nesër Veliajin, Metën dhe Ramon nuk do t'i kenë fare në konsiderat. Nuk është betejë për demokraci, por për të mbajtur drejtësinë larg oborrit familjar. Njerëzit e thjeshtë bëjnë gjumin e qetë. Këtyre u kanë prishur gjumin mëkatet e mëdha 30 vjeçare. Precedenti i të protestuarit për të mbrojtur të korruptuarit është një augur i keq për Shqipërinë. Precedenti i përballjes së dinozaurëve të korrupsionit 30 vjeçar me drejtësinë është një lajm i mirë për Shqipërinë. Nëse prokurorët dhe gjykatësit nuk shantazhohen sot nga Berisha, nesër Veliajin, Metën dhe Ramon nuk do t'i kenë fare në konsiderat. Rruga është e hapur, precedentët e mirë do të shërbejnë për punë të mira, ashtu sikurse precedentët e këqij do t'i hapin rrugë shtimit të zullumit në të ardhmen. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.